A mendon më tepër me qenë në politikë apo në gazetari? Gazetari jep opinione, në politikë merr vendime. Unë jam hin politikë hatri i fëmijëve, i pleqshëve dhe i femrave. Po dhe, femrat mendoj, unë jam vllaj 5 motrave, kërkun në Evropë, nuk fyhen, nuk poshtrohen, nuk diskriminohen femnat sikur në Kosovë, fëmijët dhe pleqshët.